A e dini se shqiptarët po zhvaten çdo ditë nga tre kompani europiane që operojnë në vendin ton? Studimi profesorit e ekonomisë Ilir Ciko ka treguar se shqiptarët paguajnë mesatarisht 80% më shumë se në vendet e bashkimit europian për të njëjtat produkte. Ai ka krahasuar 150 produkte tregtuar nga të njëjtat kompani si në Shqipëri dhe në BE, me diferencën e shifrave që është shumë shqetësuese për popullin më të varfër të Europës. Diferenca më e vogël është 24%, ndërsa më e madhja është 212% për corn flakes, dritrat që konsumohen në mëngjes, të cilat shiten 3 herë më shtrenjtë në marketet shqiptare. Këto diferenca çmimesh vijnë nga mungesa e konkurrencës, pasi në Shqipëri operojnë vetëm 3 kompani, të cilat përfitojnë sa më shumë të jetë mundur nga xhepat e qytetarëve. Ulje për çmimet nuk pati as me rënjen e euros, ndërkohë që këto kompani injorojnë edhe produktet vendase, pasi nuk e kanë të njëjtë normën e fitimit me ato të eksportuara nga vendet e tjera. Në krahasim me vendet e rajonit, në Serbi qytetarët paguajnë 11% më shumë se ata në BE, në Kosovë 14% më shumë, në Greqi 14% më pak, ndërsa në Shqipëri 71% më shumë. Pavarësisht kësaj zhvatje të madhe që u bë shqiptarëve, nga qeveria nuk ka asnjë ndërhyrje, teksa bordi transparencës i krijuar për disa muaj ishte vetëm për propagandë, pasi më shumë u shërbeu tregtarëve se sa qytetarëve. Pra, janë tre kompani europiane që me bekimin e qeverisë po zhvasin ditë pas dite shqiptarët, të detyruar që të gjithë rrogën ta shpenzojnë vetëm për ushqime, për shkak të këtyre çmimeve të vendosura nga vetë ato.